Tani do shkojmë live me kryeministrin e vendit Zotin Rama, i cili ndodhet në spitalin Shefqet Ndroqi për të parë nga afër investimet që janë bërë sipas Ministrisë së Shëndetësisë dhe Qeverisë në flotën e re të aparaturave mjekësore të teknologjisë së lartë. Të dërgimit të smurve në koronarografi dhe ulim numrin e koronarografive të barda. Pra ne kemi dhe një ullje të kostos, kemi dhe një diagnostikim më me pak komplikacione, kështu që këto mjek tani duhet t'ja kërkojnë vetës tyre këtë rritje të përgjegjësisë, sepse është me të vërtet fjalë fundit e shkencës. Aq më tepër gjitha ekzamene me nga vitit 2013 këte i kemi aty, të çdo kohë, po t'i kërkojnë të qëtë. Për çdo pacient, arkive dhe pacient dhe bëjnë hyrje në dinamik. Ma në është, ajo është nga pjesë më të rëndësishme. Dhe të tu stane... Ishme në vitë të përpara pak muaj që kemi thamë për shëbimin e kardiologjisë në këtë spital. Doktor Ezi është shefi i shërbimit, ndërkohë doktor Albi prej disa muajsh na është bashkuar nga Gjermania, është kthyer. Dhe për thënë vërtetën, bën një ekip mrekullueshëm këtu, sepse përveç ndërhyrjeve të kardiokirurgjisë, ne tashmë po fillojmë edhe me ato kardiovaskulare dhe vaskulare në tërësi. Doktor, është një investim, është një investim në cishëm, sepse është një aparaturë nivelit më të lartë teknologjisë që në ndihmojmë ne për ekzaminimet që na duhen për të ngritur për dy shërbime, kardiokirurgjinë dhe kirurgjinë vaskulare. Pra një rëpamja e logistike, nga rekordë në spitali nuk kemi qenë një atje, që më mund akoma? Për të ngritur dhe për të zhvilluar aktivitetin, unë bëjmë vetëm gjërat vogla të cilat janë thjeshtësisht të zgjidhshme. Patjetër, mjekësia gjermane është në nivelet maksimale. Jo, vetëm krahasim, unë flas nga ana e logjistikës së dispozicionit. Nuk mungon asgjë për të nisur aktivitetin edhe për të filluar me kirurgjitë në nivelit lartë. Dhe për zhvilluar kirurgjitë në nivelit lartë si kardiake ashtu edhe vaskulare. Dhe së mos kjo aparatur në ndihmon realisht në planifikimin e të gjithë procedurave komplekse, së mos procedurave moderne, endovaskulare dhe ndërhyrjeve të më të reja të mëshme. Nuk flitë e për zonë kryeministë për një spital, i cili dikur ishte vetëm për studjet për zonarë. Është një spital, është një qendër e madhe, universitare, është një qendër multidimensionale, është një qendër referuese një pol tjetër i QSUT-s, që ju me tashmë e shikone dhe me praninë e të dy mjende që kanë ardhur për të shërbyer në vendin tonë. Përshëndetje. Tu kemi dy postacionet e punës dhe është shumë të rëndësishme sepse ndërkohë që njëri shërben për të kryer ekzaminimin, tjetri shërben për rikonstruksionin. Dhe rikonstruksionet 3D dhe 4D që ofron kjo aparatur, praktikisht krijojnë kohë reale të gjithë mundësinë për të patur një imazhëri precize, sepse praktikisht gjithë radiologjia dhe aparaturat e saj kërkojnë që të kenë sa më precizion në evidentimin e smundjeve apo nozologjive. Dhe ky skaner i shërben sanatoriumet, sepse për smundjet me linje të mushkërisë ka një evidentim fantastik. Pjesa ekzaminimit koronare është kjo. Do të thotë që na jep letemi skanerin në hap rrugë për ekzaminimet tjera. Për këtë pacient, ka nevoj për koronarografi ose jo? A nëse ne shikojmë këshu në gushtin të arteve... Sa puni janë këto në ditë? Tu një, në një orë bën 20. Jo, po sa bëni një rrugë? Sa kanë gjithë të kardiake? Jo, sa është kapaciteti, po sa është një rrugë? Koronarë në rritur të 7-8, koronarë të citi. Ndërsa bëjmë dhe këshu procedurat tjere invazive biopsia në skaner, kemi një shumë... Jo, sa përdorni në ditë këtë... Skaneri? Po, me sa pacientë, me sa mojen që ka lojë, kemi bërë 800 ekzaminime. Atëherë dhe gjithë me përgjigje për të ditë. 4 muaj pritje për të bërë skaner. Atëherë 4 muaj pritje për të bërë skaner, po aparaturat pjesa më e madhe nuk punon. Ne sot në gjithë vendin e kryeministrit kemi një flotë aparaturash funksionale, kemi 26 skanera, kemi 9 MRI, ndërkohë që jemi duke investuar në pajisjet e hemodinamikës, Spitali Rajonal Fier që ka imazhëri të re dhe është përforcim për gjithë rajonin e Jugut. Pra me imazhërinë ne jemi në një nivel të mirë. Dhe aktualisht me këtë fond, me këtë projekt, pra 4.2 milion euro, do të rinovojmë gjithë imazhërinë në spitalet rajonale, duke përfshirë këtu ekzaminimet me X-ray dhe gjithashtu edhe ekografi, që janë edhe këto pajisje të fjalës fundit teknologjisë. Ndërkohë që
Korça përfundon për instalimi i skanerit përfundon në javën që vjen dhe aty do të jemi pasi në Korç kemi instaluar edhe MRI-n për rezonancë magnetike. Dhe gjithashtu edhe në spitalin e traumës me pajisjen që ju thash që është dual energy dhe që praktikisht është një prej pajisjeve më të mira që instalohet spitalin e traumës për ofrimin e shërbimeve. Paksi është sistemi i cili në kohë reale praktikisht funksionon për të përgjigjur server që ruajnë gjithë informacionet e skanereve në vitra. Nëse do të bësh një diagnozë diferenciale, është baza e gjithë. Po, po, këto kërkojnë çdo pacient. Ekipi këtu po përforcohet, ka ardhur edhe do të vijë shumë shpejt një radiologë e re, pra i shtojmë edhe aparaturave dhe mjekët që duhen në dispozicion, anestezisti i ri që vjen shumë shpejt. Ndërkohë që puna në kardiokirurgji po vijon edhe do të rritet në nivele më të larta. Po mi të pjesën e Covidit, këto... Post-Covidin jemi duke e drejtuar. Dhe Covidin gjithashtu në Covid-3, sepse infektivin e kemi në rehabilitim. Por rastet janë shtuar dhe sigurisht që ka një rritje. Janë të fleta, janë të fleta, janë të formon fleta. Faleminderit shumë. Në një gusht tash? Ka gjithmonë efekti në një gusht ndihet në xhepa, kurse praktikisht ka hyrë gushtin në gjithë të rrëtë. Pashim. Sa me punën donë, me punë të rrëtë donë, për infermierë e spitalit. Për mua më prezenton. Në vjerësion ke profesor. Të më prezenton më të shumë. Faleminderit, zotë ministre. Do të shumë kryeministri Ram.